email, dhe sigurisht Rusia do ta përdor këtë çështje për interesat të veta, por edhe një ulse në OKB e pa me Ukrainën që nuk është më i garantuar sovraniteti, dhe për neve do të ishte shumë më i garantuar sovraniteti dhe siguria jonë, po të arritim në një periudhë sa më të shpejtë që është e mundshme të antarësohemi në NATO. Nëse ne arritim si qëllim antarësimin në NATO, atëherë çdo kriter tjetër i rrezikimit ton bie në ujë dhe është shumë më e fuqishme njohja dhe antarësimi në OKB në NATO, sesa një fitorje ose një njohje e ndërsjellë nga Serbia. Edhe pse Serbia praktikisht e ka bërë këtë njohje, unë them një njohje me 27 dëshmitar, përfshirë edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës si dëshmitari 28. Pra është një praktik, një njohje praktike dhe mund të quhet një njohje e praktikës së re, për shkak që ne jemi pjesa e cila e detyron ose falet i fton që të respektojnë sovranitetin e njëra tjetrës, vetë vendosjen, pavarësinë, dhe këtu gjitha janë praktika dhe elementet e njohjes ndërsjellë, përveç se mungon aja pjesa ceremoniale e një shkëmbimi të një note verbale. Madje kemi edhe vendosje të misioneve diplomatike. Pra gjitha këto janë të rëndësishme dhe në favor të Kosovës. Për jashtim ne një shto, që do një interpretim. Po, si pas juve, zotri Kilmendi, pra takimi radhës do të jetë në mars, cilat janë pritshmëritë e juaja për këtë takim, Kurti Vučić? Po, në fakt, për të shmerit janë do të shkohet për para, sepse vazhdojt besojnë atë se nuk ka këthim prapa. Dhe me thënë, ky plan është i detyrueshëm dhe nuk diskutohet këthim prapa. Ajo që desha të shtoj është se nuk ishim plan më të mirë. Dhe me thënë, e mire i keq është dashur të pranojmë, sepse kemi shkuat që larkë, saj kemi të i kalu gjithë kufit e besushmeris dhe të mardhen ndërkomtare. Dhe thjesht, vjen një moment që thonë vati zinafit sinaf. Pra, kjo ka qenë mjaft dhe duhet vazhdohet tutje. Duke pjesë-pjesë do të hapin të vërtetën të dyja palet. E vërteta unë vazhdojt, po them, besojnë atë se nuk diskutohet më se çfarë do të merren vesh, sepse kur nuk merren vesh, sepse në një zotim që në diplomaci njëhet që u bën në Bruxelles, me një herë Vučić ka dalë dhe ka thënë se asë një herë Serbia nuk do të anjo Kosovën dhe nuk e lejon antarësimin në OKB. Pra kjo është një naturisht një dogmatikë, një diçka që s'mund të ndaloj, se Serbia nuk mund të ndaloj Kosovën për të antarësuar. Pra është një plan që është dashur të ndodhe dhe do të vazhdoj të hapën edhe disa, ndoshta në takimin e tjetër unë të pak të në pres, që do të hapët një pies e aneksit të dytë për implementimin dhe kozgjatjen e të gjitha këtyre pikave që parashit. Kjo të paktën pritet të ndodhë në takimin e radhë që do bëhet në shkup ndërmjet presidentit Vučić dhe kryeministrit Kurti. Pak desha të pyese dhe pse undrua destinacioni pra i takimeve, pra vazhdimisht takimet janë zhvilluar në Bruxelles, ndërka është një takim i radhës do të mbahet në Maqedoni të Veriut. Pse mendoni se është zhvendosur pra takimin nga Bruxelles në Maqedoni të Veriut? Po, unë mendoj se është për relaksim të raporteve, sepse pas një tensionimi gojat ashpër, ka ndodhë kjo. Si faktor tjetër është se kryeministri Kurti i ka aftohur shumë raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe tani si duket të paktën në horizont, duket se Bashkimi Evropian ka një rol tashi të paktën më të sforcuar në opinion. Dhe për të relaksuar esencialisht raportet mes dyja palëve, zhvillohet takimi radhës në përshkakun se nuk mund të ikin më, nuk mund të eskivojnë, asë një një asë tjetëri. Pra, thjesht duhet se thot të qelin zemrën, të thonë para qytetarëve, para opinionit se kjo ka ndodhë dhe kjo duhet, kjo është periuda që duhet zbatohet dhe kaqë. Sa i përket njohjes, unë mendoj se në një farë mënyrë, realisht e ka njohur Serbia, se me vetë faktin që të një dokumentacionet, diplomat, targat ku është Republikë e Kosovës, është de facto një farloj njohje, po nuk është de jure. Duhet të themi se ky plan gjason së shumëti me planin e dy Gjermanive pas luftës dytë botërore. Se asë njëna nuk e ka pengu asë një herë tjetërën dhe kanë qenë të dyja antare të kombëve të bashkuara. Pra ndej edhe ky lloj plani do të qjetë. Unë mendoj se nuk është shumë i mirë, jo, nuk e pëlqej për Kosovën, por është plan që është dashur të ndodhë dhe është më mirë që ka ndodhë, sepse po të më të nëshkruaj, sigurisht se Kosova do të ndeshkohej. Ajo që
kemi parë dhe prapë shqetësuese se Kosova çdo herë në marrëdhënie ndërkombëtare ka qenë e vënuar në implementim, zbatim, i ka kryer detyrimet ndërkombëtare pas kohë dhe nuk e ka marrë karrotën. Pam Serbinë se më një herë pas nënshkrimit ndodhen ato milionat e famshme për ndërtimin e linjes Beograd-Niš dhe Kosova nuk shihet këtë. Domethënë ka një liberalizim të vizave të premtuar në kohën e fundit me 1 mars të vitit që me 1 janar të vitit që vije, por do me thënë, Kosova ka stagnuar shumë dhe Kosova do duhej që të kërkonte nga Bashkimi Evropian edhe disa, duhet të kam gulte se më që po i prano këtë lloj kompromisit, do duhej që të kërkonte edhe karrotën nga BE-ja, sigurisht edhe investime edhe të tjera. Unë pres që do të mund të jetë Kosova kandidate, sepse funi funit nuk është në standard për të bërë kandidate, është punë tjetër për të antarësuar pastaj, po për të qenë kandidat në Bashkimin Evropian nuk është edhe shumë punë e madhe. Edhe liberalizimi do të mundohet dhe pres po ashtu që Kosova të pranohet në Këshillin e Evropës, një institucion e dini që nuk është me shumë rëndësi, sepse nuk është pjesë e BE-s, por sigurisht se këto do të jenë hapa dhe do të jetë një farë lloj ngushëllimi për kryeministrin se kelshupe atje po ja që arrite këto dhe ato do t'i përdor këtu. Nga ana tjetër Serbia sigurisht ato shifra milionshe, se Serbia ka kërku milionshe dhe i ka, domethënë më një herë sigurisht mund të ketë edhe diçka tjetër. Prandaj kjo është taktika e euroamerikanëve për t'i vër palët në akt të kryer dhe këtë po e quaj akt të kryer. Kolegu e tha më herët se nuk mund të ketë diçka pa u dakorduar, por çdo gjë që ka ndodhë, pa u dakorduar dy palët ka ndodhë. Për pakon atë isari që në ka ardhë pavarësia, s'ka pos marrëveshje. Pra ne ka ardhë një anëshëm, do më thënë, projekti Kosova e ka shpallë. Kështu e kemi pas edhe çlirimin. Do më thënë, e dihet se NATO ka intervenu si raport i mos marrëveshjes mes palëve. Edhe tani, pra, ka një detyrim, sepse palët që nuk nënshkruan, palët që nuk pajtohet, sigurisht se do të ketë ndeshkim. Ata që e pranojnë këtë palë, sigurisht do të ketë edhe një farë karrote. Pra, kemi ardhë në këtë stad, kur gjërat janë ardhë duke ngushtuar dhe kanë marrë drejtim një kahor. Pra, nuk bëhet fjalë më për dy kahje, këthim prapa lëvizje e scilime thjesht, asociacioni, detyrimet ndërkombëtare, edhe për ne, edhe për palën serbe, kanë hy në rrugë një kashe e cila do thotë qënë drejt një njohje. Sa do të shkojë dhe kur do të anjot, de facto Serbia mbetet për të diskutuar, sepse është çështje tjetër, por në një farë mënyrë, pra, jam dakord se Serbia në një farë mënyrë po e njeh Kosovën dhe ajo që më shqetëson mua është se pse nuk është kamgulur që të paktën anëtarët e Bashkimit Evropian, peshqja e famshme, Spanja, Greqia, Rumania, Slovakia dhe Çipra, pse nuk e njohin se duhej të futojnë në këtë plan dhe do duhej që ta njihin, sepse edhe ashtu ka vendosur gjykata ndërkombëtare dhe ka qenë një adut i fortë të përdorej nga pala jon, nuk e di sepse kemi një mbyllje hermetike të kryeministrit Kurti për opinionin dhe këtu kjo është mbas edhe gjëja më shqetësuese mendoj për qytetarët e këtij vendi sepse nuk po dihet fati ynë se çfarë po diskutohet dhe nuk e dim se zyrtarët tan çfarë thonë sepse nëse e lëm në besim thjesht besimi ka qenë pikën zero. Çdo gjë që e ka thënë kryeministri ka bërë kundërtën. Jo asociacion, kemi asociacion. Jo zajednic, kemi zajednic. Jo këta, domethënë ka thënë paraprakisht jo dhe ka dalë që e kundërta. Prandaj këtu qytetarët, opinioni, ekspertët e marrëdhënieve ndërkombëtare, intelektualët në përgjithësi kanë të drejtë të jenë shqetësuar me mos transparencë të qeverisë tonë dhe të kryeministrit tonë. Natyrisht se shpresojmë që të jetë më mirë. Zotri Kelmendi, faleminderit shumë që keni qenë sot më në emisionin Infodiet dhe për të ndarë qëndrimet e juaja.